Rrugë të shkatruara, gropa, ujë dhe pandriqim. Këto janë problematikat me të cilat ndeshen çdo ditë banorët në lagjen Rilindja në Vlorë. Televizioni 6 plus 1 Vlora ka kryer një vëzhgim këtë të premte në blokun e banimit të kësaj lagjeje, ndërsa problematikat mund t'i shikosh me sy të lirë. Situata mbetet problematike për shkak se banorët janë të detyruar që të kalojnë çdo ditë në këtë rrugë të shkatruar. Ata që kanë automjete ndjejnë edhe më shumë problematikë në këtë zonë. Gropat që kanë arritur për masa të mëdha janë mjaft shqetësuese, po aq shqetësuese se edhe uji që është i pranishëm në këtë rrugë, duke ndikuar edhe më shumë në amortizimin e rrugës pranë këtij bloku banimi në lagjen Rilindja. Me problematika mbetet situata në mbrëmje. Mungesa e ndriçimit rrugor në këtë blok banimi është kthyer në një maks për banorët e zonës në lagjen Rilindja. Edhe pse një zonë e cila është shumë pranë rrugëve kryesore të qytetit të Vlorës, infrastruktura problematike ka kthyer këtë lagje në një zonë të lënë në harres, sikur të ishte në një zonë periferike. Zgjidhja e problemeve të infrastrukturës, por edhe ndriçimit bëhet emergjente, pasi jetesa e banorëve në këtë lagje po vështirësohet së tepërmi.